بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم شمس القلوب الذي أرسل الله ليخرج الناس من الظلمات إلى النور. Falenderojmë Allahun fuqiplot, salavatet më të mira ja dërgojmë profetit Muhammed alayhi salatu wasalam, të cilin Allahu e dërgoi si mëshirë, si dritë për të nxjerrur njerëzimin nga errësira në dritë. أيها الأحبة الكرام، نحن قد بدأنا درس عن الإخلاص، وهذه محاضرة رابعة نتكلم. يقول الله جل شانه جل جلاله: بسم الله الرحمن الرحيم ألا لله الدين الخالص. Të nderuar vëllezër dhe motra, ne kemi filluar mësimin rreth sinqeritetit, jemi te kapitulli 4, te mësimi i 4 rreth sinqeritetit, dhe Allahu xhalla shanu thot në Kur'anin e shenjtë, me të vërtet Allahut i përket feja e pastërt, feja e sinqert. An Anas ibn Malik قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا يغل عليهم قلب مسلم، إخلاص العمل لله تعالى، ومناصحة ولاة الأمور، ولزوم جماعة المسلمين. Transmetohet nga Anas ibn Malik radhiyallahu anhu se Resulullah sallallahu alaihi wasallam ka thënë tre gjëra zemra e besimtarit nuk tradhton. Është sinqeriteti kur e bën, është i sinqert në punën kur e bën për Allahun xhalla shanuhu, kur këshillon prijesit e çështjeve që drejtojnë muslimanët dhe duke qëndruar pranë xhamatit dhe bashkimit të muslimanëve. قال أستاذ الشيخ إمام القشيري رحمة الله عليه: الإخلاص إفراد الحق سبحانه في طاعة بالقصد، وهو أن يريد بطاعته التقرب إلى الله سبحانه دون شيء آخر من تصنع لمخلوق، أو اكتساب صفة حميدة عند الناس، أو محبة مدح من الخلق، أو معانا من المعاني سوى التقرب به إلى الله تعالى. Thot shehu Imam Kushairiu, sinqeriteti është në njësosh Allahun subhanahu wa ta'ala në bindje dhe në qëllimin tënë, dhe të kërkosh me këtë bindje të afrohesh tek Allahu xhaleshanuhu duke mos bërë asë një sjellje artificiale për krijesat, dhe të mos shpresosh ndonjë cilësi të pëlqyer tek njerëzit, që njerëzit të lavdërojnë për këtë cilësi të pëlqyer që ke, ose duke dashur lëvdatat nga krijesat, ose çfarëdo lloj qëllimi tjetër përveç se të afrohesh tek krijuesi, tek Allahu xhalla shanuhu. Wa yasih an yuqal al-ikhlas tasfiyatu al-fi'l an mulahadatu al-makhluqin. Dhe gjithashtu dhe mund të themi që sinqeriteti është që veprimi yt të jetë i pastër, i dëlir, i kulluar nga vështrimet e krijesave, sepse ti po e bën për krijuesin tënd. O yasih an yuqal al-ikhlas at-tawaqqi an mulahadatu al-ashkhas. Dhe gjithashtu ne mund të themi që sinqeriteti është të ruhesh nga vështrimet e njerëzve, e krijesave, dhe mos t'i bësh veprimet e tua për të rënë në sy të tyre. Su'ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam an al-ikhlas ma huwa? Qal: sa'altu Jibril alayhi salam an al-ikhlas ma huwa? Qala: sa'altu Rabbul Izzah an al-ikhlas ma huwa? Qala: sirrun min sirri istawda'tuhu qalban man ahbabtuhu min ibadi. Transmetohet nga Resulullah sallallahu alaihi wasallam se i cili thot, e pyeta Xhibrilin alayhi salam se ç'është sinqeriteti, dhe Xhibrili alayhi salatu wasalam e pyeti madhështin Allahut xhalla shanu xhalla xhalale rreth sinqeritetit se çfarë është, dhe madhështia Allahut xhalla shanu përgjigjet dhe thot: sinqeriteti është sekret prej sekreteve të mia, që e kam depozituar në zemrën e atij që unë e dua prej robërve të mi. Sami'tu الأستاذ أبا علي الدقاق يقول: الإخلاص التوقي عن ملاحظة الخلق. Sinqeriteti është të ruhesh nga vështrimet e krijesave.
والصدق التنقي من مطالعة النفس. Dhe vërtetësia është të përzgjedhësh dhe të ruhesh nga depërtimet e nefsit, ose të pastrohesh edhe nga shikimet e nefsit tënd. Mos t'i lesh nefsit fushë të lirë veprimi që të shikoj veprimet e tua. Fel mukhlis la riya'a lah. Njeriu i sinqert nuk ka tek ai syfaqësi. Was sadiq la i'jaba lah. Ndërsa njeriu i vërtet, ai nuk ka vetpëlqim, nuk i hyn vetja në qef për punët e mira që kryen. وقال ذنون المصري رضي الله عنه رحمة الله عليه الإخلاص لا يتم إلا بصدق فيه وصبر عليه والصدق لا يتم إلا بالإخلاص فيه والمداومة عليه. Thot Dhunun el Misriu, Allahu qoftë i kënaqur prej tij, sinqeriteti nuk plotësohet përveç se duke qenë i vërtet në të dhe duke duruar në atë gjë. Ndërsa vërtetësia nuk plotësohet përveç se duke qenë i sinqert dhe të jesh gjithmonë i vazhdueshëm duke ruajtur këtë sinqeritet. O qala Abu Yaqub as-Susi, متى شهدوا الإخلاص في إخلاصهم احتاج إخلاصهم إلى إخلاص. Dhe thotë Ebu Jakub Besusi, ato njerëz që dëshmojnë për vetet e tyre se janë të sinqert në sinqeritetin e tyre, në të vërtet sinqeriteti i tyre ka nevojë përsëri për sinqeritet. Se përderisa ti e ke parë veten tënde se je i sinqert, ti akoma nuk je i sinqert. Se sinqeriteti është pastrimi i veprimit tënd, mos të shikosh asnjë veprim të cilin ti e kryen gjatë punës që ti e kryen. وقال ذنون المصري رحمة الله عليه ثلاثة من علامات الإخلاص استواء المدح والذم من العامة ونسيان رؤية الأعمال في الأعمال ونسيان اقتضاء ثواب العمل في الآخرة. Dhunun Misriu, Allahu qoftë i kënaqur për ti, thot: tre gjëra janë prej shenjave të sinqeritetit. E para punës është tek ty të jenë të barabarta, si lëvdata, si qortimi nuk të shtojnë punën dhe nuk të paksojnë punën, përderisa kjo punë është e sinqert për madhështinë e Allahut xhaleshano, dhe të bën ty që ti ta harrosh shikimin e punës së mirë që ti kryeve. Nuk i hedh shikim, se nuk të duhet puna përderisa ti e ke bërë për krijuesin. Ty të duhet qëllimi që ti e ke bërë për të fituar kënaqësinë e krijuesit dhe mos shiko punën e mirë që të cilën ti e ke kryer. Dhe të harrosh shpërblimin, fitimin e shpërblimit prej punës në ahiret. Përderisa ti ke bërë të fitosh kënaqësinë e Allahut, mos prit shpërblimin e punës që ti kryeve për të fituar dhe në ahiret. O yaqul Abu Uthman al-Maghribi, al-ikhlasu ma la yakunu li nafsin fihi hadhun bihal. Sinqeriteti në të vërtetë është ai që nefsi nuk ka pjesë në punën në të cilën ti ke kryer. O hadha ikhlasul awam. Amma li ikhlasul khawas, fa huwa ma yajri alehim la bihim. Sinqeriteti i njerëzve të veçantë, i eulijave të Allahut, i të dashurve të Allahut, është se ato shikojnë ku i ka vendosur Allahu, çfarë kërkon Allahu për tyre dhe çfarë pune Allahu i ka vendosur ato që të kryen. Nuk shikojnë se çfarë po bëjnë ato, por çfarë Allahu dhe ku i ka vendosur Allahu që të kryen punët e tyre të mira, në çfarë vendi dhe pozicionesh ndodhen. Fatabdu minhum ta'at aw hum anha bima'zal wa la yaqa lahum 'alayha ru'yatun wa la biha i'tidad. Fadhalika ikhlasul khawas. Dhe ato edhe pse bëjnë vepra të mira, ato asnjëherë nuk i hedhin as edhe një vështrim këtyre veprave, por gjithmonë presin kënaqësinë e krijuesit të tyre. Wa qala Abu Bakr ad-Daqqaq nuqsanun kullu mukhlisin fi ikhlasihi ru'yatu ikhlasihi. Mangësia e çdo njeriu të sinqert në sinqeritetin e tij ndodhet kur ai shikon sa është i sinqert. Momenti që ti e shikon veten si njeri të sinqert, atëherë kjo është mangësia më e madhe e njerëzve të sinqert.
ti nuk duhet ta shikosh veten tënde si tillë, por ti duhet të shikosh kënaqësinë e krijuesit tënd. فإذا أراد الله تعالى أن يخلص إخلاصه سقط عن إخلاصه رؤيته لإخلاصه فيكون مخلصا لا مخلصا. Dhe kur Allahu Gjeleshanu don që ai të jetë i dëlirë në sinqeritetin e tij, ai ka rënë për sinqeritetit të tij. Sepse ai nuk duhet ta shikoj sinqeritetin e tij. Dhe ky është i pastruar dhe jo i sinqert. O qala Sahel ibn Abdullah, la ya'rifu riya illa mukhlis. Ebu Sahel ibn Abdullah thot, nuk e njeh syfaqësinë, hipokrizin, përveç se njerëzit e sinqert. Allahu na bëf dhe neve prej tyre inshallah. O qala Abu Sa'id al-Kharaz, riya'ul 'arifin afdal min ikhlasil muridin. Thot, syfaqësia e njerëzve dhe njohësve të Allahut, e dietarëve hyjnor, është syfaqësia kur ata shikojnë që në veprimin e tyre ose hiqen sikur e bën një veprim sa për sy e faqe, ose në sytë e njerëzve shikohet që ato po bën një veprim sa për sy e faqe, ky veprim i tyre që janë dietarët hyjnor është më i mirë se sa sinqeriteti i muridëve i atyre që janë në rrugtim shpirtëror për tek krijuesi i tyre. O qala Dhunnun al-Misri, Allahu qoftë i kënaqur prej tij, al-ikhlasu ma hafidha min al-adu an yufsida. Sinqeritet është ajo që ruan ti prej armikut që mos ta shkatërroj. O qala Abu Uthman al-Hayri, al-ikhlas nisyan ru'yatul khalq bi dawam an-nazar ila al-khaliq. Abu Uthman al-Hayri thot, sinqeriteti është të harrosh shikimin e krijesave, duke qenë vazhdimisht në shikimin hyjnor, në shikimin e krijuesit tënd. Mos vështro shikimet e krijesave, por shiko shikimin e krijuesit tënd. O qala Hudhayfa al-Mar'ishi, al-ikhlas an tastawi af'al al-'abd fi zahir wal-batin. Dhe Ebu Hudhayfa al-Mar'ishi, Allahu qoftë i kënaqur për ti, thot, sinqeriteti është kur janë të barabarta veprimet e një robi në pamje të jashtme dhe në pamje të brendshme. O qila al-ikhlas ma urida bihi al-haqq subhanahu wa qasada bihi sidq wa qasada bihi sidq. O qila ighmad an ru'yat al-a'mal. Dhe thuhet që sinqeritet është ai që ka për si qëllim vetëm krijuesin madhështorin Allahun xhaleshanehu, dhe ka si qëllim vërtetësi dhe nuk shikon, nuk i hedh vështrimin kur kryen punët e tij të mira, sepse ai ka si qëllim vetëm të shikoj krijuesin dhe kënaqësinë e krijuesit. Yaqul as-sirri saqati man tazayyana li-nasi bima laysa fihi saqata min 'ayni Allahi ta'ala. Dhe sirri saqati, Allahu qoftë i kënaqur për ti, thot, kushdo që zbukurohet për njerëzit, ndërkohë që ai nuk i ka këto cilësi, ai ka rënë prej shikimit të Allahut, prej syrit të Allahut. O yaqul al-Fudayl ibn Iyad, Allahu radiyallahu anhu, tarku al-'amali min ajli an-nas riya, wal-'amal min ajli an-nas shirk, wal-ikhlas an yu'afika Allahu minhuma. Dhe Fudayl ibn Iyad, Allahu qoftë i kënaqur për ti, thot, të kryesh punë për hatër të njerëzve, kjo është syfaqësi. Të kryesh punë të mira për sytë e njerëzve, kjo është syfaqësi. Dhe të lësh punët për hatër të njerëzve, kjo është shirk. Dhe sinqeriteti është që Allahu na shpotoj neve prej të dyre këto cilësi. O qala al-Junayd, al-ikhlasu sirrun bayna Allahi wal 'abd. La ya'lamuhu malak fayaktubah, wala shaytanun fayufsidah, wala hawan fayamilah. Dhe Imam Junaydi, Allahu qoftë i kënaqur për ti, thot, sinqeriteti është një sekret midis Allahut dhe robit të tij. Nuk e din me lajket që ta shkruajnë, dhe nuk e din shejtanët që ta prishin, dhe nuk e din pasioni që ta anoj nga rruga e sinqeritetit, nga sinqeriteti. O qala Ruwaym, al-ikhlasu min al-amal huwa alladhi yuridu sahibahu alayhi 'iwadan
min ad-darain wala hadhan min al-malakain. Dhe thot Ruhaimi, sinqeriteti në punë është ai njeri kur e bën një punë të mirë, nuk don për këtë punën e kryer asnjë shpërblim në këtë dynjë as në botën tjetër, sepse ai don vetëm kënaqësinë e krijuesit të tij. وقيل للسهل ابن عبد الله أي شيء أشد على النفس فقال الإخلاص لأنه ليس لها فيه نصيب. Dhe e pyesin Sahel ibn Abdullah, Allahu qoftë i kënaqur prej tij, cila është gjëja më e rëndë ndaj nefsit? Përgjigjet sinqeriteti, sepse nefsi nuk ka pjesë në sinqeritet. Wa suila ba'dhum an al-ikhlas faqal an la tushhida ala amalika ghayra Allah azza wa jall. Dhe u pyetën disa për njerëzve të mirë, se ç'është sinqeriteti? Ai përgjigjet, mos të dëshmosh në punën tënde dhe për punën tënde përveç se madhështinë e Allahu xhaleshanu. Një për njerëzve të mirë hyn ahad al-awliya dakhala fi al-masjid وقال عندما خرج من المسجد وقف ينظر إلى الناس وهم يخرجون فقال أهل لا إله إلا الله كثير والمخلصون منهم قليل. Një për njerëzve të mirë, një për auliave dhe dashurët e Allahut, ku shkon një ditë për të falur ditën e namazin e xumas, dhe kur del nga xhamia, zgjat kokën e tij dhe hedh shikimin, hedh vështrimin për tek njerëzit që falen xuman dhe thot, njerëzit që thon la ilaha illa Allah janë të shumt, por të sinqertët janë të pakët. وقال المكحول ما أخلص عبد قط 40 يوما إلا ظهرت ينابيع الحكمة من قلبه على لسانه. Thot Mekhuli, Allahu qoftë i kënaqur prej tij. Ai njeri që është i sinqert 40 ditë në punën e tij, do t'i burojnë, do t'i buroj urtësia nga zemra duke i rrjedh për tek gjuha e tij. وقال يوسف ابن الحسين أعز شيء في الدنيا هو الإخلاص. Dhe Yusuf ibn Husaini thot, Allahu qoftë i kënaqur prej tij, gjëja më e nderuar në këtë dynja është sinqeriteti. Dhe sa herë që jam përpjekur që të pastroj veten time prej hipokrizisë, ajo më ka dalë mua me një ngjyrë tjetër, përpiqet të rritet në një ngjyrë tjetër. Dhe nëse njeriu është i sinqert në punët e tij, ati do t'i ndërpriten vezveset, nuk do t'ketë më vezvese. Nas'al Allah al-Ali al-Qadir an yuwaffiqana ila al-ikhlas وصلى الله على سيدنا محمد شمس القلوب الذي نور قلوب العباد وإن شاء الله يجمعنا به يوم القيامة. آمين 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 والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد.